Përshëndetje nxënës. Sot në orën e matematikës kemi temë simore numrat çift dhe tek. Pra, janë dy fjalë të panjohura për ju, fjalat çift dhe tek. Ti keni dëgjuar ato në jetën tuaj të përditshme, por në matematikë sot do të ndalemi pikërisht tek numrat. Detyra jonë është t'i grupojmë ata në numra çift ose tek. Pra, gjithë botën e madhe të numrave që njehti tani deri te 100-ta, ne do mundohemi ta grupojmë në numra çift ose tek. Të lutem, gjatë kësaj ore, për të realizuar atë që ka mësuesja tha që i kemi si qëllim kryesor, do të përdori mënyrën e ndarjes së barabartë. Pra, kjo do jetë situata e të nxënit. Rezultatet e të nxënit gjatë kësaj ore mësimore do të jenë. Do të emërtojmë numra çift si një numër që ndahet në dy grupe të barabarta. Gjithashtu të njëjtën gjë do bëjmë edhe me numra tek, por do të vëmë re që nuk mund t'i ndajmë dot në dy grupe të barabarta, se gjithmonë do teproj 1. Do të dallojmë numra tek nga ata çift në një grup numrash të dhënë. Gjithashtu do të krijojmë situata me ilustrime numrash tek dhe çift. Gjatë kësaj ore mësimore do të na nevojiten libra tuaj në faqen 109, tabela numrave nga 1 deri në 100, ilustrime me figura, gjithashtu dhe mjete shkrimi. Më ndiq tani me kujdes te veprimtaria e parë, mësuesja ka përzgjedhur që të bëjmë një situatë problemore. Ja ku na erdhi dhe problema, e lexojmë së bashku me kujdes. Reani ka 8 lule shtrydhe, ai do t'i ndaj me vllajën e tij në mënyrë të barabartë. Theksoj që ka 8 lule shtrydhe dhe do t'i ndaj në mënyrë të barabartë. Detyra jonë është të gjejmë sa lule shtrydhe do marrë secili, pra sa do marrë Reani dhe sa do marrë vllai Reanit. Po ju tregoj tani me kujdes lule shtrydhet e Reanit, mund ta keni më të lehtë për të kuptuar si mund t'i ndaj ai dhe nga sa do të marrë secili. Vrojtoj me kujdes, po ju tregoj zgjidhjen që ka bërë Reani. E shikoni këtë vijë ndarëse? Ajo tregon pjesët se cilën do marrë Reani dhe se cilën do marrë vllai vet. Pra, Reani ka këtë grupin këtu, sa lule shtrydhe janë aty? Po, 4. Po te vllai vet? Po, 4. Pra, ti ta është ndarë në dy grupe të barabarta, 4 dhe 4. Kujto, nga mësimet e më pashme që dy fishi i 4-s ishte 8-a, pra ndaj 8-ën mundemi ta ndajmë në dy grupe të barabarta. Pra, po të më ndjekësh me kujdes, ne mundëm të ndanim tetën në dy grupet barabarta. Më ndjekë të situata tjetër problemore. Në këtë rast të sharjeta, që ka 7 biskota, të njëtë një do të bëj, edhe ajo do t'i ndaj me vëllaj në vetë në mënyrë të barabartë. I shohim biskota që ka përgatitur arjeta? Po, janë shumë të shishme, di. Shumë bukur. Janë, ku janë të 7-a. Po mundohet tani që t'i ndaj në dy grupe të barabarta. Po, mund t'a ndihmoni Arjetën. Kush e gjeti zgjidhje? Arjeta ka vepruar kështu. Ja ku është vija ndarëse, ka menduar ato që janë lartë, tre t'i marë për vete, këto tre që janë poshtë, t'ja ja vëllajt, njëra thot të pron. Pra, vërtet kishte 7, por nuk mundi do t'i ndante në dy grupe të barabarta. Kujto dy fishat. Cili numër e ka dy fishin 7? Të kujtohen? Asnjë numër. Prandaj Arjeta e pati të vështirë që ta ndante numrin 7 në dy grupe të barabarta. Pra, nga kjo ne mund të arrijmë në këto përfundime. Gjithë çdo numër mund ta ndajë në dy grupe të barabarta. Teta që kishte Reani ose numri 10 ndahen në dy grupe të barabarta. Por 7-a, apo 5-a, apo 9-a nuk mund të ndahen në dy grupe të barabarta. Gjithmonë do të teproj 1. Edhe nëse ti merr tani 9 lule dhe do të përgatitësh 2 buqeta, do të shikosh në njërën do vendosësh 4, te tjetra 4, do të teproj 1-ra. Nëse ti do të kishe 12 mollë dhe do t'i vendosje në 2 shporta, do t'a kishe shumë të lehtë. Do vendosje 6 e njëra shport, 6 e tjetra. Pra, disa numra ne mund t'i ndajmë në dy grupe të barabarta, disa jo, te pron 1. Numra që ne mund t'i ndajmë në dy grupe të barabarta, ne do t'i quajmë numra çift. Pra dhe njërë, numra që mund të ndahe në dy grupe të barabarta, ne do t'i quajmë numra çift, si që ishtë amësja teta,
dhjeta, 12 e plot të tjerë. Dërsa numra që ne nuk mund t'i ndajmë në dy grupe të barabarta, do t'i quajmë numra tek, si që ishte 7, është 9, është 11, 3, 5 e plot numra të tjerë. Më ndih tani të tabela e numrave deri në 100. Vrojto me kujdes, të gjithë numrat janë aty, njëri pas tjetrit, por mësusja disa i ka bërë me ngjyrën blu, dhe disa i ka bërë me ngjyrën e gjelbër. Ndiqi numrat që janë me ngjyrën blu, në rreshtin e parë. Po, tani shikoj më mirë me shtylla. Vrojtoj shtyllën e parë, mi se mbarojnë të gjithë numrat blu në fund? Po, mbarojnë me numrin 1. Po, të shtylla e tretë? Mbarojnë me numrin 3, këtë drejtë. Po, të shtylla e 5? Mbarojnë me numrin 5, të gjithë numrat, bravo. Po, të shtylla e 7? Mbarojnë me numrin 7. Pra, kanë shifrën e njëshëve 7. Po, kështu edhe të shtylla e 9. Të gjithë numrat që mësuesja i ka bërë me ngjyrën blu, janë numra tek. Mbaj mend. Numrat që në fund kanë 1, 3, 5, 7 ose 9, janë të gjithë numra tek. Pra do shikosh gjithmonë shifrën e fundit. Kur ajo të jetë 1, 3, 5, 7, 9, me njërë ti do thuash që ky është një numër tek. Ndërsa numra që mësuesja ka bërë me ngjyrë të gjelbër. Janë numrat në rreshtin e 2, mbarojnë me 2, në rreshtin e 4, mbarojnë me 4, në rreshtin e 6, mbarojnë me 6, në rreshtin e 8, mbarojnë me 8, dhe në rreshtin e fundit, pra të 10, mbarojnë me 0. Atyre këta janë numrat që dhe të gjithë mund të ndajë në 2 grupe të barabarta. Ti duhet të mbash mend. Çdo numër që shifrën e fundit e ka 2, e ka 4, e ka 6, 8 ose 0, është një numër çift. Pra, kur të shofësh numrin 26, ai mbaron me 6 dhe ti më njëherë do thuash që ky është një numër çift. Kur të shofësh numrin 13, jo, ai mbaron me 3, është një numër tek. Pra ti duhet vetëm këto gjëra ti mbash mend mirë, këto që të tha mësuesja. Pra, ato që ka thash më lartë, i kam përmbledhur tani dhe shpresoj që ti t'i mbash mend. Numrat shift e ka në shifrën e njëshëve 0, 2, 4, 6, 8 ose shifrën e fundit. Numrat tek e ka në shifrën e njëshëve 1, 3, 5, 7, 9. Këto ti duhet t'i mbash mend gjithmonë dhe vetëm kështu do t'i dallosh lehtësisht numrat shift nga numrat tek. Hape tani librin në faqen 109 dhe ndiqje mësuesen të të orientoj se si do të punosh në libër. Ja tek jemi në faqen 109, po, dhe primtarja e pa, numrat shift mund të ndajë në dy grupe të barabarta ajo që ka bërë mësuesja, po kështu thuhet dhe për numrat tek. Në dhe primtarinë e numrit C, shikoj me kujdes, mendimin e ilustrimeve, ju do dalloni nëse numrat që tregohen aty janë çift apo tek. Përdor gjithmonë mënyrën e ndarjes në grupe të bara barta. Përpiqu të ndash, në fillim ke tre lule. Mund të ndash në dy grupe të bara barta? Për ty do jetë e vështirë. Te grupi më poshtë ke 7 yje. A mund të ndash në dy grupe të bara barta? Për ty do jetë e vështirë. Kur nuk e ndan dot në dy grupe të barabarta, do të thotë që numri është tek, po mundet ta ndash në dy grupe të barabarta, numri është çift. Kur ta përfundosh, i bëj një foto dhe çoje tek mësuesja. Rikthehemi tani për të ndjekur dhe detyrën tuaj të shtëpisë. Do të vizatoni në fletore 12 mollë, dhe do të mundohesh të ndash në dy grupe të barabarta. Pas kësaj do më tregosh nëse numri 12 ishte çift ose tek. Do ta përsëritësh veprimtarinë me numrin 15, pra do të vizatosh 15 mollë dhe do të mundohesh të ndash në dy grupe të barabarta. Nëse do mundesh të ndash në dy grupe të barabarta, do të thotë që numri është çift. Nëse jo, numri është tek. Të uroj suksese dhe miru dëgjofshim.